Kandidati i Aleancës për Shqipërinë Evropiane për Lezhën ka siguruar banorët e lagjes SMT se problematika e infrastrukturës rrugore në këtë zonë merr fund vetëm pas disa ditësh. Pungesa e infrastrukturës, dhe cila nuk mund të zgjidhej vetëm me një investim të vogël për të bërë një rrugë, por fal një pakete që ne arritëm ta realizojmë fal mbështetjes së Fondit Shqiptar Zhvillimit dhe qeverisë shqiptare, po marrin jetë realizimi i disa projekteve. Viktor Tushaj, një tjetër takim me tregtarët e fruta perimeve, premtoi zero taksa. Kemi marrë përsipër që bashkia e Lezhës të heqë të gjitha taksat vendore, me qëllim që t'u lehtësojmë punën tregtarëve, duke heqë taksat vendore, pra taksat që ata paguajnë tek tregu, pra t'i atzerojnë, të bëjmë zero taksat, besoj se i vëmë në kushte shumë më optimale që ata të zhvillojnë aktivitetin e tyre. Deputetja Monika Kryemadhi kërkoi votën dhe mbështetjen e kandidatit Viktor Tushajt si modeli që ka demonstruar se ditë administroi zonën. E kërkoj këtë sepse kjo është e mira e të majtës që ka zinxhirin e komunikimit me njëri tjetrin. Sepse fundja fundit, jo se duam që gjithë qarkun e Lezhës ta bëjmë të majtë, por është shumë e rëndësishme sepse kandidatët e Aleancës për Shqipërinë Evropiane janë kandidatët më të mirë.